Florian, përshëndetje. Përshëndetje. Je përsëri me mua dhe kam shumë kënaqësi të pas këtu. Faleminderit, siç dhe tjetër normalisht që jam me ty, po këtë javë jam në detyrë pak më ndryshe. Po bre, apo të pëlqen që shpënihesh mbrapa shankut? Jam mësu me nejtë mbrapa se kam problem, mirë po nihna u knaqja krejt se labin nuk e kena, sepse na ka shku në pushime edhe këtë javë mungon, po këtë javë në ashme. E me qenë se labi mungon, unë jam këtu për me zavendësu sa e përket pijeve të preferume të musafirve, mirë po normalisht që krejt ato kom i bo me këshillat e labit. Nëse i bëm Floriani mirë pijes sonte, ka shumë mundësi që labin javën ashme nuk e kthejna. Okej, qa do me pi? Qa ka me pi? Qa dir me bo? Qka po dënë ti, veç thuje, unë e bëj. Gin tonic nuk është e ronë. Po për shata po shkoj pak ma sigur. Ma smooth. Okej. Për ndryshe që shkoj java, Florian? E mirë, e lezeqme, krahas javës kalume që ti e din shumë mirë. Kjo javë kunsh e mirë. Javë... E qitë, kish me thonë. Po, kisha me thonë për derisa... Këqyre, se kë nuk po mundet me folje dhe me ju tregu, po rregullisht kemi probleme me i nxonë njerë që neve na interesojnë i pas pjesë të emisionit të lirë, për shkak të angazhimeve të shumë ta që i kanë shkaku i sezonës, pushimeve dhe gjithçka tjetër. E fati i mirë është këtë javë kemi një musafir që është pjesë e shtëpisë. S'po zbuloj ma shumë, normalisht, po që ju intereson krejt njerëzve çka ajo thot konkretisht. Unë e kisha dash para se me thirë musafirin, me thirë labin, veç një moment, sepse... Po, s'ka qare pa e qelë, edhe ti e din. Po, edhe aj besoj që është të në akqyrë. Të qysh është asi personajë që s'munët... Po, thu që edhe në Qipër është labi të në akqyrë. Po, që s'se, nuk munët jabe me najtë pa në akqyrë. O, përshëndetje. Kush po më shqetëson pushimet mija që pro... Ku gjindë trupe ju ti njom? Hello! Hello, që kemi? Qa pot? Lab ku je? Gjindë me talisht në Qipro, kom menu që kom pushim për juve, pse po më thiri me pengu? Qa po dani? A dim pse po t'thiri me pengu, sepse kena një musafir shumë të veçantë sonte. Është nëna jote. Pak të mikrofoni. Qysh nëna jam se s'besoj. Po jo. Nëna jam intervjis. Është nana e krejt juve, ku keni jetu edhe bashketu bashkë në shpinë e Big Brother, edhe ju e njihni mirë edhe... A di për çka tira? Motra e madhe. Motra e madhe, po. Po, mujna me thonë motra e madhe. Tira për me të pyet, çfarë pije muj mi bo motrës të madhe me udhëzimet e tua? Okej, mendoj pak. Pulsës, mas pari përshëndes shumë. Nuk e dhja ka orë dhe alojo. Jo, për ka ditë të pije një herë të skudzojna. Të më thonë si për veti pijen ten preferune, që është long drink edhe është gin tonic. Nuk e di qysh e kom lonë barin, se kër jom njës në më përshem e kom lonë këgja rmuj. Unë e kom pastru. A më shpesoj që ke ditë gin, Kena. Kena. Për veti e bëj me trangoj, po mundu me po dhe me limoni se s'kena kastravecës të trangoj. Kastravecës të trangoj, jo, s'kena kastravecës të trangoj, na kanë me veç limona. As kastravecës. Pse gin tonic për Olsen? Del ma e fresk. Pse gin tonic për Olsen? Po. Pse? Që ti ogoj shumë. Pse? Po? Se të reguma që është pika, si këtë është pijame preferune, edhe për Olsen diçka që të pëlqen mu. A, do me thonë, arsyeja është që diçka të pëlqen ty. Okej, derisa unë e bëj pijen, Blinera, mund është lutna me marrë musafirën, derisa unë t'ja bëj pijen gati dhe ma ne me vazhdu. O lap, të regëm në ndërkoha për të mejtë marak me abo na i pytje Olsës? A ki marak na i pytje me abo